Jo pa Kosovar që le me kanë të shkojnë në Gjermani. Por në base shpejt, disa për tyre do të kenë fatin të punojnë në kompani të këti shteti, por në Kosov. Kjo pasi 53 afaris Gjermani janë të interesuar të investojnë këtu, andaj të ejtën edhe erdhën për vizitë. E me ditën e par u përqyën disa gjëra. Mëndësia për të qenë të hapur për teknologi, vullneti për zhvillem dhe afirmem gjithashtu energjia pozitive. Kam dëgjuar që këto në Kosovë asë njëherë gota nuk është gjysme e zbrazet, por gjysme e plot. Të kënachur janë edhe me situatën politike. Por ne i primare është stabiliteti politik. Kosova mendoj se ka kryuar tash kushte për investitor dhe ne jemi këtu për të kryuar këtë bashkëfunim. Në vizitën katërditore, këta veç takimeve me bizneset kosovare e gjermane do të pritën edhe nga krerët institucional. Kërënisët i Republikës Kosovës, kërë parlamentare, në zanës kërënisët e ministrat e, e, e minister, minister jashme, si dhe gjithë për ministrat e ekonomistët, si këtë temi të të paracisën dhe të të proklamonë në Republikë e Kosovës si vend potencial për investime. Interesimi i Gjermanve për investim është në fushat të ndryshme si për energji, IT e mjekësi.